Ditë ndërkomtare të drejtave të njeriut, Shoqeta Ngruaja po Gradecë organizoi ceremoninë për mbyllse të projektit ndërkufitar Trashegimia Botërore në Duart e të Rinjve, së bashku të mbrojmë kulturën dhe natyrën tonë, financuar nga Bashkimi Evropian dhe zbatuar nga Ngruaja në Po Gradecë dhe Agjencia Lokale për Zhvillimin në Strug. Pjesëmarrës në ceremoni ishin në organizatat partnerë, mësues, nxënës dhe drejtues shkollash të përfshira në projekt. Morem Çollaku, Gjergj Pekmezi, 14 Engjëjt në Buçimas, Shkolla e Mesme Bashkuar Odokal dhe Shkolla Jo Publike Rilindja. Të tjerë pjesëmarrës ishin përfaqësues nga Bashkia Po Gradecë, Zyra për Zhvillimin e Turizmit dhe Zyra për Barazi Zigjinore, Zyra Arsimore, si dhe ekspertë bashkëpunëtorë të tjerë të shoqatës Ngruaja. Gjithashtu morën pjesë Entela Sulka dhe Ledja Muço nga delegacioni Bashkimit Evropian në Shqipëri, si dhe Goce Toleski nga Zyra për Asistencë Teknike Bashkimi Evropian Strug. Gjatë aktivitetit Shoqata Ngruaja dhe organizata partnere Agjencia Lokale për Zhvillimin prezentuan rezultatet e arritjet nga implementimi i projektit. Aktiviteti u shoqërua me një panajir të prodhimeve që tregojnë përfshirjen e aktorëve të ndryshëm në projekt, resurset e Po Gradecit, punimet realizuara nga shkollat gjatë projektit dhe punime artizanale që tregojnë ruajtjen e traditave të trashëgimisë kulturore në rajonin tonë. Ka qenë nga projektet më të bukura që kemi zbatuar. Edhe ju mbushëm me emocione që ditën e parë që kemi nisur edhe deri sot që rruar edhe kjo pavarësisht se kishim folur ka gjatë me shkollat, me nxënësit, me drejtuesit për materialet që do sillnin në përfundim të projektit, përsëri kishte surpriza sot që tek veshja e mrekullueshme e këtyre të rinjve, tek prodhimet që kishin bërë me riciklimin, edhe do të falenderoja edhe organizatat që zbatuan, edhe shkollat, edhe nxënësit, edhe donatorët që na kanë dhënë mundësi dhe kanë mbështetur një ide kaq kreative, do të thoja. Është kresi të jeshtë në event dhe do të të thaj që ky është pjesë e projektit të financuar nga Bashkimi Evropian në Gjithurat dhe është pjesë e projekteve që Bashkimi Evropian financon në lidhje me projekte cross-border me fshinjën që ne kemi, ja projekte me Greqinë, me Maqedoninë, me Maqedoninë dhe me Kosovën. Dhe ky është një nga ato. Ja projekte që kanë në qëllimin e tyre rritjen dhe gjithësimin e njerëzve mbi vlera që kanë vendi ku ne jetojmë, mbi traditat tona, mbi kulturën tonë. Okay, ne të gjithë e dim dhe kemi mësuar për zhvillime që mundon e sot në përbot, kemi qua shpesh për njërës të famshëm të stilët marton dhe martohen, por në fakt në kemi arruar të gjithat tona kontarë, për të gjithë dasma. Ne në shpeshëm dhe nojmë që të vizitajmë që gjithë dhe famshëm në botë që ishqin Berlini, Parisi, por në fakt në kemi vizituar akuma dhëndet tona të bukura, që ishqin Shkodra, Elbasani, e që të rizit tjera. Nxënësit përshëndetën dhe prezantuan krijimet e tyre që kanë lidhje me trashëgiminë natyrore e kulturore, identitetin, kulturën e paqes, ekologjinë, turizmin dhe zhvillimin ekonomik e social në përgjithësi dhe rajonin tonë në veçanti. Drejtori i shkollës, ekspertë të tjerë aktorë dhe përftues nga institucionet dhe komuniteti përshëndetën dhe ndanë mbresat e tyre gjatë zhvillimit të projektit. Nëpërmjet këtij projekti, duke përdorur manualin e përgatitur nga UNESCO, të rinjtë e shkollave të mesme nga Shqipëria dhe Maqedonia pasuruan njohuritë e tyre për ligjet dhe konventat ndërkombëtare që mbrojnë trashëgiminë botërore, që kjo më pas të bëhet pjesë e kurrikulës shkollore.